Durrësi nuk përmbytet prej shiut, por prej njeriut. Kështu e shprehu nëpërmjet një postimi në faqen e saj zyrtare në Facebook, Lëvizja Socialiste për Integrim në Durrës, duke ju referuar situatës së orëve të fundit. Fatkesit natyrore nuk varen nga dora e njeriut, por reagimi ndaj tyre varet plotësisht nga shteti dhe bashkia dhe autoritetet e tjera përkatëse. Ratër me tish katërimtari 26 në dorë të vitit 2019, një katastrofë i jashtë çdo kontrolli njerëzor, por Agjësia Kombëtare e Mbrojtjes Civile përbëhej nga një staf prej vetëm 8 vetash dhe këta në pozicione zyrtarësh, ndërsa autoritetet e tjera u gjendën të papregatitur dhe me mungesa paisjesh dhe strukturash të posaçme për të tilla raste. Çdo qeveri e përgjegjshme investon në strukturat për reagimin ndaj katastrofave, por jo qeveria jonë, e cila investon më shumë për PPP dhe tendera dhe projekte boshe 3D. Sa herë që bie shi, Durrësi përmbytet. Nuk është as pak faji i shiut, pasi është në stinën e vet, është faji i investimeve në beton dhe jo në kanalizime, është faji i zhvatjes me tendera të rrugëve dhe projekteve zbukuruese prej betoni që kanë kushtuar miliona euro, siç është veliera dhe lungomare. Kjo e fundit përmbytet sa herë që bie shi, sepse nuk ka asgjë tjetër veç se beton. Ndaj Durrësi përmbytet, jo prej shiut, por prej njeriut. Njeriu rilindas me vizion vetëm për beton dhe korrupsion. As në mesjet nuk ka patur përmbytje në Durrës. Turp që ndodh kjo në ditët e sotme moderne. Edhe dalja nga shtrati e lumenjve erzen dhe ishëm, shkaktohet nga dora e njeriut dhe papërgjegjshmëria e qeverisë, e cila nuk ka bërë gjë tjetër për të ndaluar hedhjen e mbetjeve inerte apo pastrimin e tyre, të cilat bllokojnë grykën e derdhjes duke përmbytur kështu zonat përreth, siç ka ndodhur dje dhe sot, shkruan LSI.